Qeveria ka vendosur të parapaguaj deri në masën 100% të vlerës së kartës së identitetit për një spektër të gjerë votuesish me të ardhurat të kufizuara. Kjo me qëllim aplikimin për letër njoftimin elektronik brenda 15 qershorit. Zëvendës Ministri Financave, Sherefeddin Sheu, sqaroi se nga kjo skem përfitojnë më se 500.000 pensionistë, të gjithë studentët, personat që vuajnë dënimin, paraplegjikët dhe shtresat në nevojë. Sheu tha se ndryshe nga sa pretendon opozita, kjo nuk është një taksë vote. Me këtë vendim, ne nuk bëjmë asgjë tjetër, vetëm ndryshojmë mekanizmin. Nga mbështetje në formën e rimbursimit, në mbështetje paraprake. Instituti i Sigurimeve Shoqërore do të shtojë në borderot të pensionistëve shumën që kompensohet, përkatësisht 10 dhe 7.000 lekë sipas kategorive. Personat që janë me ndihmë ekonomike dhe studentët që janë dy kategoritë tjera më të mëdha do të marrin kuponin përkatësisht. Ata që janë në ndihmë ekonomike do ta marrin nga komuna dhe bashkia, studentët do ta marrin nga universitetet. Numri 2 i financave tha se fatura kësaj skeme që shkon në 5 milion dollar do të financohet nga fondi rezervi i qeverisë. Sheu theksoi se dega e thesarit është autorizuar të shpërndajë menjëherë këtë shumë pranë bashkive apo institucioneve të cilat do të parapaguajnë përfituesit për pajisjen me kartën e identitetit.